Ajo është shumë energjike sa që edhe në studio gjatë publicitetit po fliste pa fund. Kemi Serena Sulën, ka shumë e komentuar për lidhjen e saj me Arion Lulin. Edhe tashmë për thënë vërtetën dhe pas asaj ceremonie e martese bashkë me njëri tjetrin, duket se ka ndalë fjalë Serena që ju jeni ndarë. Po, shumë e vërtetë ne jemi ndarë. Po? Si jemi mo? Po pse na mo? Po pse si jeni mo? Shiko, nuk e di, nuk kena arsye. Unë kam thënë edhe të intervistat e tjera, por... Po jap këtu ekskluzive, që neve nuk kemi asnjë arsye. Tani gjithë polemika... Po si undat, na e thuaj pak ditën e fundit që ishit bashkë. Ditën e fundit që kemi qenë bashkë, ka qenë që ishim Kosovë Show, edhe nga atë të më thamë bëmë kurorëzimin, më bëni qik ato më një rengë, të më thamë... Po, po. E, më ndatë, të po unë nuk e disha, dhe u qova peshtë, si jam unë edhin energjike. Edhe të më thamë, po ishte shaka, ishte pjesë e lojë, të më thamë show. Po, dhe gjatë gjithë rrugës, më thamë, u zoom faktikisht për një fan, që më puthi në faqe, atë ka puthë në buzë, apo të ka puthë në faqe. Pra, një unë i vëgjelos. Po, vëgjelos shumë, po nuk e di tani, ashtë... Po, të nesër me kur u zgjove? Të nesër me kur u zgjove, s'kemi pas nga të rejsa gjërë, adinë, su nuk i ka marrë për bazë, se për desa ne kena dalë qifë shobizi në për intervista, kena panu vetë me dalë në për intervista. Po, e kuptaj. E në për media, ta që ti përrem gjithë gjërë, adhe po jo. Edhe, ne nuk kemi pasa si gjohë, në më thanë që në i shërtë malë që ketë një arsye ndarë, më kuptonë, për shemë u trasti, ose kjo gjohë, më kuptonë, që mund të athemë, edhe nuk mundë me thanë i gjohë kër nuk mund të aludoja, kuptonë. Nuk të thasë që Arioni, pra momentin e fundit që u takuat bashkë, ishit në mëngjes bashkë, apo jo? Po, normalë, po. A ishte zhru para meje, faktikisht, dhe një që po mendoj, ishte i zverdur shumë fëtyrë ka qenë. I zverdur? Po, tepër. Se pyte qëfar ndodhi, qëfar ka? I thash, qak, jo, për nuk më morë mende se a i morë iniciativen më largu, a më kupton. Ti është i kënë shpia. A i më tha mund të po, a i ishte i shumë i zverdur, i thash, qak e i thash, a në zemër, qak e i dinë të uqova, unë, më jam njëri që unë e kam dash shumë, dhe më tha se ti e ke pa, edhe gjithë Shqipëria e kanë pa, ku do, që ne, gjithë ku unë kemi qenë bashkë, nuk kemi ndasë një moment, kemi ndasë. Edhe seriosisht, nuk kemi ndasë një moment. Mos ka ikë për qështje pune, mos është lërguar për qështje pune. Jo, s'ka rritë. Qa puna e s'ka pune, qa pune do këtë ajë. Me qaj e tonit ju të dy? Po pra, s'ka punuar? Serena Sula. A ti e kemë bajtur Arioni? Po, normale, unë kam qenë pika kyqi. Pra ti e kemë bajtur me para? Arioni nuk ka punu në asti vend. Gjithu në e them troqë, më këpëtë nuk kam... Dhe që tani s'keni asë një kontakt bashkë? Edhe unë kam do zhë gjobë, më thënë makine, kretë, më flasë troqë këtu, me mendimi që ne do hecim për para bashkë, më këpëtë? Edhe, e të bine si pa të thënë, si thënë, se fjales nga besimi tepër, ka herës, si thënë, dashuria ti vërbën sytë, edhe unë nuk është se kam u as firma, as gjë, më këpëtën. Me mendimi që... I ke dhënë ati para? Jo, kemi ble makine, kemi ble makine bashkë, po. Kur ble një makinë, ti e ble në ti më bashkë shortin, po ti minimum i këti kur ndash më bashkë shortin, ti do të vesh një firmë të andën, sepse ti nuk e tin se si vjen jeta. Po në mërë kujtë është makina? Êshtë në mërë të Arionit, normalë. Êshtë në mërë të Arionit? Po. Dhe tani ligjërisht i takon ati? Ligjërisht ta i, po ne e në të dy pjesë marës. Ta ka marë makinën? Më falë, Flori. Po, po. E ka marë aji? E ka marë aji makinë. Normalisht, aji është... Po, tani ti je në kërkim të një dashurie tjetër, apo vazhdojnë ende t'je shpengi dashurit në Arionit? Shiko, nuk është... Me këtë që ka bo, dhe më thanë, unë nuk e di, nuk e ka marë... As vetë se nuk e kam imaginu që ne do ndona në këtë mënyrë, më kupton? Se kishtë të qenë për shembull dikush tjetër që rrim për një live, edhe ke bo një show, diqka, unë nuk e kërkoj llogari ati, as atë ti personi. Pa i ka në familje, ajo është prezentu me familjen e vetë bashkë. Je zgënjur, dhe më thanë? Shumë. Edhe familja ime është shumë. Po ka shansë të dytë për të rikthyer bashkë, apo jo? Nuk më merë mendja. Sta merë mendja, po jo se... Pra ti ke vendosur ka paku kësaj situatë. Ma atë që ka po, dhe më thanë, ajmë ka këthy shpinën mu me më futë thikën mas shpinën. Unë kam qenë shumë besnikë ndaj ati, si të nëzavjes, gjithë të gjatë që kam pas timin, unë e kam do Marionin, edhe kartën, si të nënë, unë e kam lanë... Ndorë të ti. Bravo, pra i kisha shumë besim të kajtë. Mos është vërgjelos për Kozakun, sepse ka ndarë disa fjalë... Që ti ke një lidhje me të? Që ti ke një lidhje me të? Jo, unë nuk e di... Shumë i që më hasë këtu, unë në live-in e fundi që kam bo me këtë djalin ka qenë kjo. Kjo live-i këtu që ka shku 16 kë, 15 kë. Jeni mi që të dy qëfar jullit? Po, edhe a im kaftu mu shumë, se nga që kam shumë e emër. Edhe a i kishtë të qef e marë bum, am kupto? Po. Kishtë të qef e marë emër, am kupto? Po. Ate nuk e njef kush, sa shka qenë njëri i famë shumë, a i të kuptu. Edhe doli live-e mu, a i mori shumë, dhe më thanë, mori shumë e emër, mori follower, sa, kupto? Falmeje. Po e kënë dimuar pa kundrejt asin loj pagesa? Jo, më kështu qërasu, për që të është gjithë quna, normalisht, dhe mësëm qërasu mua e nërmone. E di që do në prasin regjia, ke thënë që personajet e Big Brother VIP nuk janë VIP-a dhe që do të futesh në Big Brother VIP 2? Dhe ma ti do
ke deklaruar dhe që do të bëje seks në pishin, kjo ka qënë deklarata që ke bërë? Oh, e kam... Po pse? Shiko, e di se, se kam po ca... E ke thëmë për të bërbuj? E kam, jo, e kam po ca moment... Jo, jo, nuk, unë kërë e thëmë e thëmë e bëju, nuk, nuk e kam... Mm-hmm. Nuk kem tipi që i pra, po, fjall, fute... Po, po, vendosur. Unë e kam këtë qa që unë dhe bëjë, di që ka tjilë. Po, nëse ti se di se kush është brënda... E di se, jo, jo, falë që po të dhe presë, se kam po atë sa momente të gjakuzit, që kanë hy qifte, edhe ata kanë nejtë këtë unë. Si kështë si. Janë ruajtur, ti s'do rueshe, këtë po thua. Pse më ruajtë, falë, e qifte, ti për që ke hy aty? Ti nuk e hy aty me nejtë. Mirë, para kamerave. Po, mi e të shi një puthje, një gjo aty më falë, a i të nejtë. Puthje ti kanë dhe. Puthje kanë dhe nësa duash. Puthje, puthje intime. Mirë, me këtë të dojtë kishe qenë gjakuzi brënda në shpi. Një e më shpet e shpet. Me këtë të dojtë ishe gjakuzi? Po. Nga personat. Nga ato që kanë kalua, po. Këtë dush ti. Këtë duash ti. Një e më. Shpet. Shpet se s'kemi ko. O, nuk e ti. Një e personasht një orë. Shpet. E, pojtë, me që ka kalut të më mirë? Po. Mirë. O, i lirë nëse dënallin. Ose i lirë nëse dënallin. Ne mbyllim Shqipëria për sot, falim dhe shumë, Serena. Edicion informativ. Edicion i lajmë, kalim shumë bukur. Pas ditët kanë qëve.